të dashumish, mirë se vini, ritakohemi edhe sot në studion tonë të pasdites, në këtë ditë premte, ku duket se në vazhdim ditë ftohta do të na presin, por ne do t'i japim si gjithmonë energji të mirë edhe ngrohtësi në familjet tuaja. Do të nisim sot me një artiste e cila i ka fituar zemrat e publikut që në daljet e saj të para. Le të themi që ka nisur me muzikën që në moshë të hershme, që në vegjëlinë e saj, tani më vazhdon të jetë pjesë e artit, pjesë e muzikës dhe ka shumë gjëra për të na treguar për të gjithë rrugtimin e saj, për angazhimet edhe për eventet më të fundit. Do të presim menjëherë në studio Gerta Mamutaj. Gerta. Përshëndetje, mirë se vjen, komplimente pa fund. Na zbukurove studio. Faleminderit. Si je, si ka nisur këtë ditë për ty? Mund të them se mirë. Mirë. Është një fillim viti i vrumshëm, një fillim i mbar me energji të mira, me sportivitet. Duhet, me thënë të drejtën. Duhet, edhe me shumë dashuri, mendoj. Ndërsa, mbyllja e vitit që lam pas? Me energji ka qenë edhe mbyllja e vitit që lam pas, por gjithmonë unë mendoj se sy duhet i kemi nga e ardhme. Nga e ardhme. Që gjithmonë asaj mundojmë t'ia prioritet. Perfekt. Mirë, ne i kemi hedhur pak syt edhe nga e shkuara në këtë profil që kemi përgatitur për ty, ku kemi mbledhur të gjitha projektet e tua, e shohim më njëherë tani e kthejmë në studio për të vjuar bashkëbisedën. Mund t'u ulemi. Faleminderit. Mirë, jemi rikthyer bashkë në studio. Duket se janë shumë vite, Gerd. Në fakt, tani që po e shikoja edhe unë insertin, goxha. Kur ka nisur praktikisht, në çfarë moshe kanë qenë hapat e tu të parë në muzikë? Sigurisht që kanë qenë shumë e vogël. Mbaj mend, mund të them moshën 9 ose 10 vjeç ka qenë Pallati i Pionerit. Aty unë për herë të parë nisa rrugtimin tim. Përveç se këndoja në shtëpi, po mami ishte ajo që kishte pikasur këtë veshin muzikor të kunë. Dhe mendoj që vëndi i parë që unë mund të shkoja dhe të provoesha, ishte Pallati i Pionerit. Festivalet e fëmijëve që kanë qenë të shumta, e kështu me radhë. Më dhe mami ka qenë ajo që e ka spikatur veshin tënd muzikor? Mami ka qenë ajo që e ka spikatur, si për mua ashtu edhe për vllajin. Duke qenë se e ka pasur vetë shumë qef muzikën, po ashtu ditë këndoj, ka dhe mamim një veshë që unë asaj e kam trashëguar, edhe ajo ka qenë, përveç se e ka spikatur, po ka qenë edhe shtysa më e madhe e jonë. Do të pyesja pikërisht kush ka qenë mbështetja edhe shtysa më e madhe, për ty, për vllajin, në qenë se jeni në familje kështu. Pa diskutim që mund të them mami, ajo ka qenë frymëzimi, inspiruesja jonë, në mënyrën e saj, nuk mund të them që ajo është marrë me muzikë dhe nuk i përket fare kësaj fushë, por nga pasioni dhe nga dëshira që ajo shikonte si tek unë, si tek vllaj, e përkthente këtë në një inspirim, do me thënë, në një mbështetje shumë të madhe për ne të dy. A ke dikë që mbasesh më shumë kritikë ndaj teje, ndaj daljeve të tua, ndaj projekteve të tua muzikore? Këtu do thoja që më shumë jam unë kritika më e madhe, do me thënë, ndaj vetesime, mendoj që jam unë, por po ashtu edhe mami, po ndo njëherë kritikat që të vinë nga vetja, si kur jam pak më të ashpra edhe më... Ndo njëherë duhet të jenë pjesë... Ke një lloj vetë kritike, do me thënë, të vazhdueshme. Po. Kuri shikon për shembull projektet e realizuara më përpara, çfarë mendon? A ke gjithmonë një ndjesi që mund të kishe bërë diçka më mirë, mund të kishe korrigjuar diçka? Shumë e vërtet. Nuk e di, besoj të gjithëve na ndodh që kur shohim një pjesë nga e kaluara, qoftë aspekt profesional, çfarë do lloj aspekti të referohemi, mendoj se gjithmonë mund të mendonim që mund të kishte vend për të bërë diçka më mirë. Por unë nuk besoj se do ndryshoja ndonjë gjë nga ato që kam bërë. Perfekt, edhe ku ka më mirë. Kështu që ku ka më mirë. Si është tani ta ushtrosh këtë profesion në një familje që e njohin mirë muzikën? Vllai jot po ashtu është artist si ti, partneri jot po ashtu, në familje rrotull keni gjithashtu artist të mëdhenj, artist të tjerë, mund të përmendim edhe kushërirën, kunatën, si mund ta them. Aurelën tani a e bën më të lehtë këtë gjë? Ti vetë si e ke përjetuar? Është e lehtë sepse është fat që të jesh pjesë e punës, sigurisht puna na përballet dhe na bën që
për shkak të profesionit, profesion mund t'i them, këshu në shfësirë në DC, të kemi të bëj me artista edhe me muzikant, por kur ti ke pjesë edhe të familjes edhe të marrëdhënieve më të afërta, sigurisht që është, mendoj se është fat edhe është gjë e mirë. Më tregu cilat kanë qenë disa nga projektet e para muzikore që të nxorën në skenat të mëdha. Projektet e para kanë qenë i pari që mendoj se ai ka qenë momentin një nga momentet që unë gjithmonë e kujtoj dhe i referohem si piknisje, ka qenë dueti me vllajt, me Klejtin, në kënga magjike. Është një këngë fantastike. Faleminderit. Realisht është një këngë fantastike. Faleminderit. Dhe e ka marrë zemrën e publikut që në fillim. Faleminderit. Edhe duket se ajo ka qenë dalja e parë në skenë. Ajo ka qenë. Dhe a ishte ndryshe një emocion më i veçantë dhe fakti që ishit bashkë? Patjetër, ka qenë tërsisht ndryshe. Unë në atë kohë nuk e kuptoja, përveç se kam qenë e vogël, në sensin shumë më reset që jam tani, po nuk e kuptoja se si ishte të ndaje skenën me, jo thjesht me një bashkëpunëtor, por me një njeri që është pjesë e jetës tënde dhe e familjes tënde. Dhe që nga i moment tani i them Kleti duhet bëjmë ca më shumë ne të dy, ta përjetojmë prapa të emocionin, po duket se gjërat ndonjëherë ndodhin dhe e bukra është që të pak të një ke jetuar dhe i ke marrë ato emocionet e bukra. Mbase nga që ishte dalja e parë, mbase nga që edhe për publikun gjallte shumë kuriozitet, shikoj vllajin edhe motrën së bashku, por e mendoni realisht të sillni diçka tjetër? E mendojmë, Klejti gjithmonë ma shpreh edhe unë ja shpreh, sepse përveç se është muzika që ne duam shumë dhe gjithmonë angacmon, edhe qoftë ndonjëherë kur ndihesh shumë i mërzitur me diçka që e ke pjesë të jetës tënde gjithmonë, patjetër që ti rikthehesh sidomos kur të buron, ke një dashuri shumë të madhe për të. Edhe mendoj se është një dëshire të dyve, dhe nëse të ardhmen ndodh, me dashurinë më të madhe do ta realizoja këtë gjë. Të tjera projekte që kanë shënuar rrugtimin tënd në muzikë, cilat kanë qenë? Po mund të them se kanë qenë shumë, por daljet në ndoshta nga që po shikoj edhe insertin sërish, daljet, ja këtu po shikojmë duetin e dytë me Klejtin, këto janë ato që kanë shënuar, se si që thash edhe pak më parë, për shkak të Klejtit, ndoshta, kam përjetuar një emocion ndryshe dhe më dëveçantë. Këtu, pas sa vite që erdi dueti i dytë? Dueti i dytë erdi pas 5 vitesh më duket, pas 5 vitesh, por sigurisht i pari ishte shumë i suksesshëm dhe ai ishte... Kleti ka qënë dhe gëgjame i vogël, edhe ke bënd të deri diku edhe mbase më të veçantë edhe më emocionues të gjithin. Mirë, nëse do të pyesja, nëse nuk do të kishe vazhduar gjithë angazhimin edhe gjithë përkushtimin tënd në muzikë që nga pasion, tani më duket se është kthyer profesion. E ke menduar se ku do e kishe gjetur veten tjetër? Mendoj se është pak pyetje jo e vështirë, është sfiduese më shumë e vete. Se ke menduar ndonjëherë? Nuk e kam menduar sepse gjithë dashurinë për muzikën, do të thënë gjithë atë energjinë dhe pasionin e kam për muzikën dhe çdo gjë e kam menduar rreth muzikës, rreth saj. Por më kap e pak ngushtë, realisht nuk di çfarë përgjigje t'jap. Muzikë do kishe dashur. Kam shumë pasione të tjera, sportin. Më trego pak më shumë për pasionet atëherë. Kur kam qenë e vogël, kam vizatuar shumë bukur tani. Se okay, e gjeta një. Nëse do kisha ndjekur, nëse do isha ushtruar akoma më shumë, mendoj se mund isha bërë një arkitekte. E zonja, kam pasur dorë e vogël edhe disa prej vizatimeve të mia mami i ruan akoma edhe i shikojmë kështu her pas here. A i kushton pak kohë pikturë sot? Jo. E ke lënë pas dore? Jo, e kam lënë goxha pas dore. Pasionet të tjera, më the? Sporti. Sporti. Në sensin aktiviteti fizik, palestra, më pëlqen shumë të lexoj,
se di, për momentin s'po më fit tjetër. Këto janë. Këto po janë mjaftueshëm, të thua që pëlqen aktiviteti sportiv, e ja pasionuar pashtu pas pikturës, dhe nga ana tjetër e përkushtuar pafundësisht pas asaj që bën sot muzika, ç'mund të themi më tepër? Faleminderit Ana, unë gjithmonë i them vetes që mund të bësh edhe më shumë akoma, mund të bësh edhe më të mirë. Patjetër që koha është përpara dhe ka gjëra plot për të bërë dhe ka mundësi pafund për të bërë. A ka qenë sfide dhe e vështirë për ty në gjithë këto vite të mbizotërosh në një treg edhe në një terren jo fort të lehtë mbase si Shqipëria, por edhe në veçantë në fushën e artit? Unë mendoj që patjetër që ka qenë sfidë, mendoj që jo vetëm fusha e artit, por ashtu siç po flisnim dhe qëpar, nëse do kisha zgjedhur një fush tjetër, pa tjetër që do isha hasur me sfidat e fushës për kace. E vërtet. Është sfiduese, po fakti që është sfiduese ta bën akoma edhe më të bukur. Ndoshta kjo të nxit sfidat, ato vështirësit, ato të çojnë më përpara dhe të bëjnë që ti në disa momente që mund të ndihesh e dorëzuar nuk ndihem asnjëherë, por e brisht. Të gjithë kemi ato momente tona. Momente dobësie. Kur kujton ato sfida dhe pengesat që është e pashmangshme që jeta mos të përballë me to, i thua vetes që mund t'ja dal sepse kam kaluar të tilla pengesa dhe më të fortë më bëjnë. Më të fortë të bëjnë pa diskutim. Cili është ndër projektet e tua muzikore një që mbase është më i dashur për ty, më emocionues? Unë do zgjidhja, të gjithë zgjidhin duetin me vllajin, faktikisht, që sigurisht i jap kreditet e veta, po për mua projekti më i dashur është kënga e fundit e këngës magjike, Havale, është një këngë që unë, a mund t'a përshëndes kompozitorin e këngës, Klet Bahitin, me shumë dashuri. Faleminderit Klet që më ke dhe një këngë kaq të bukur. Është një këngë veçantë për ty, ta kam marrë zemër. E kam për zemër, unë nuk para zgjedh kështu këngë të repertorit tim, dhe të them është e bukur, apo gjithmonë jam pak kritike, por kjo këngë është një nga ato që më pëlqen vërtet. Çfarë e bën të veçantë këtë këngë? Po fakti që Kledi e ka punuar me shumë dashuri këtë këngë, edhe fakti që ishte ndryshe nga gjithë projektet e tjera muzikore që unë kisha sjell, më bëri pikërisht të ta sfidoja veten, atë që po flisnim. Më solli ndryshe, në një, jo vetëm në llojin e rrymës me cilën erdha këtë vit në këngën magjike, por edhe ndoshta edhe në të ideuarin, projektuarin e imazhit të vetes, të që e gjitha ngelet në kuadrin e performancës edhe të këngës. Ishte një risi ishte... në kuptimin e plotë të fjalës. Po, unë kështu e kam ndjerë në përvojën time. Perfekt. A është e vështirë të kalosh në disiplinat të tjera, në rryma të tjera nga ato që ke bërë më shumë, në zhanrit të tjera të muzikës? Ti si e ke parë këtë proces? Është e vështirë, është e vështirë sepse gjithmonë në përballjen e kemë veten. Domethënë, jam mësuar kaq kohë të ushtrosh këtë lloj disipline, po themi, dhe në një moment të caktuar kupton ose të ndodh që si në rastin tim, unë Kledin e dua shumë edhe vlerësoj shumë talentin dhe punën e tij dhe kjo ishte arsyeja që unë shkova dhe kërkova një krim të arritë të tij. Por gjithsesi jep pak shpirtin e vet në krimin dhe në atë që do të sjell. Dhe unë isha mësuar që të krijoja gjërat e mia, por në këtë më falni, në këtë moment mora një pjesë të Kledit dhe nuk e di nëse ka qenë kalim nga një gjë në një gjë tjetër, por unë e kam shijuar edhe e kam marrë si një përvojë që po, duhet ta bëja dhe shumë mirë që e kam bërë. Tani, nuk dua të më mërzitesh. Se do të pres pra të shumë basë e një lodhur duke këtërë përgjigja. Do të më plasësh pak. Si kanë qenë reagimet e publikut ndaj bashkëpunimeve që ke patur me partnerin të? Dhe do të pres vetëm këtë herë dhe herët e tjera, të gjitha informacionet do t'ja marrim partnerit të në da kemi të ftuar në studio. Më mirë këshu. Zëti ke folur shumë. Dijel, më mirë këshu se unë kam folur shumë, realisht. Sa, dhe komplimente, në gjani ka ishë bukur, si gjerisht. Faleminderit. Reagimet e publikut, mendoj që kanë qënë pozitive. Nuk mund të përjashtojnë edhe ato rastet që
sepse jo të gjithë mund të na pëlqejnë ose mund të na shikojnë. Është diçka normale. Kështu që është më së normale, po mendoj që deri tani është parë pozitivisht kjo gjë, kështu që e vështirë sfida, po edhe më lehtë akoma të bësh. Të gjitha këto bashkë që the. Të gjitha bashkë. Mirë, kaq nuk të bëjmë më serioz. As nuk jetë, vendosëm një konsensus bashk. Po më thoje që në një bilanc të përgjithshëm viti që kemi lënë pas ka qenë praktikisht i mirë. Po, ka qenë i mirë, duke ju referuar gjithmonë këtyre viteve të fundit, kur flasim për vitet e fundit, mendja na shkon tek pandemia e me radh. Unë mund të them se ka qenë i mirë pikërisht për këtë arsye, sepse unë gjithmonë them, po ti jesh mirë me shëndet, mund të realizosh dhe mund të arrish të kesh mirë edhe sferat të tjera të jetës. Kështu që për mua ka qenë i mirë sepse pikë së pari unë edhe familja ime kemi pasur shëndet shyqyr Zotit të plot, kështu që ka qenë i mirë. Pastaj edhe nga aspekti profesional, ne patëm një shkëputje goxhat të madhe, artistat, këngëtarët. Por që unë mendoj se gjithmonë gjërat do të vinë duke u përmirësuar dhe do të rregullohen. Është një periudhë dhe ftohtë artistikisht. Si e ke përjetuar gjithë atë distancën nga skena? E ftohtë ka qenë, ishte tamam si një tërheqje, si një shkëputje. Unë mundova që të jemi qetë në gjithë atë periudhë edhe të mendoj dhe të shikoj se çfarë mund të bëj, sepse gjërat nuk zgjasin për gjithmonë. Dhe e dija që edhe ajo është thjesht një fazë e vështirë, një gjendje e vështirë që sikun të gjithë po e kalojmë. Dhe kështu që sy ti kisha gjithmonë nga çfarë do të bëja, çfarë çfarë. Ishte mbase një kohë që more për të ndërtuar në mendim edhe në reflektime për atë që do të bësh në vazhdim. Konkretisht çfarë planesh kemi? Çfarë do të sjellësh në vazhdim? Ke menduar një projekt të ri ose diçka? Gjithmonë mendoj për të sjellë projekte të reja, për të sjellë këngë të reja, këngë që mund të jenë të dashura vetëm për mua, por edhe për publikun. Po unë zakonisht nuk jam supersticioze, por sa herë shprehem që do realizoj këtë, nuk e di pse gjërat më përmbysen edhe çdo planifikim që unë mund të kem kthehet në anën e kundërt. Kjo na ndodh të gjithëve, mendoj. Edhe të gjithë kur kemi dëshirën e madhe, edhe me dëshirën e madhe për t'i bërë gjërat, me zipresim, edhe ndonjëherë frikra duket se ashtu është sikur i përbys. Po kemi projekte të bukura që do të vinë në vazhdim. Momentalisht e impenjuar me muzikën si gjithmonë. Po. Je duke punuar? Unë i them punë, nuk dua t'i them punë, se nuk dua ta shikoj si diçka, dua ta bëj me dashuri dhe nga momenti që i thua punë, të duket si detyrim më shumë se sa pasion. Por që sigurisht nuk është thjesht pasion, është edhe punë. Fakti që këndoj fundjavave live, kështu që patjetër, pasion që është në punë. Si nis praktikisht një ditë jote në përgjithësi? Unë, të them të drejtën, jam këshu me periudha, herë jam njeri mëngjesi, herë kam dëshirë mos të ngrihem fare dhe të rritë shioj ditën këshu me Terezin time, po përgjithsisht, një ditë e imja, nisë, mua më pëlqejnë, si që thash edhe më parë, më pëlqejnë aktivitetet sportive dhe kohët e fundit, unë ushtrojmë vetë në shpi. Bëj aerobi, bëj yoga, lexoj, dalë të bëj një ecje, takoj miqtë e mi, futem në studio për të projektuar gjërat që unë dua të realizoj. Dhe në fund të ditës them që bëj ato që dua dhe prandaj një ditë e imja është shumë e bukur. Është e bukur. Mirë, më bëri përshtypje, bën aerobi, bën yoga, ke gjetur qetësinë? Kam gjetur qetësinë. Kam gjetur qetësinë edhe janë një mënyrë shumë e mirë për t'i dhënë vetes atë, ndoshta atë hapësirën që ti nuk e gjen kudo, apo në ambientet, apo në vendet ku të qëllon të jesh. Dhe unë kam nevojë që atë mëngjesin t'ja dedikoj vetesime dhe të kem atë hapësirën time personale. Totalisht. Pa më ngacmuar askush. Pa të ngacmuar fare. Marrëdhëniet me konkurset, me kompeticionet, si ke, do të të shohim diku tjetër në një konkurim së shpejti? Po, nëse i referohemi festivaleve, pa tjetër që po.
Gjithmonë. Gjithmonë. Me do preferoje të vije me të njëjtën rrym që të kemi parë deri tani, apo do ishte mirë të vije së njëjti? Jo, nuk doja të vija me të njëjtën rrym, do doja që të provoja, të eksperimentoja edhe të sillja gjëra të reja. Kur e kthen kokën prapa edhe kur kujton gjithë rrugtimin tënd në muzikë edhe ku ke arritur sot edhe si je sot, çfarë mendon? Mendoj që se di, është pak e vështirë kështu te vetja jote t'i japësh një përkufizim. Cili është çelësi për të gjetur suksesin në atë që don? Çelësi mendoj është vetja pikë së pari. Unë mendoj se çdo gjë nis nga ne, nga kjo që ne kemi brenda dhe unë të paktën çelësin mendoj se kam në mënyrën se si e ushqej shpirtin tim edhe ndoshta edhe mendjen se si e trajnoj. Kështu që mendoj sa më shumë ta ushqesh me dashuri, aq më bukur do të këndosh në rastin tim. Kështu që shiko, ne jemi duke folur shumë këto vitet e fundit pikrisht për këtë çelës kaq të rëndësishëm që është gjetja e dashurisë dhe qetësisë me veten. Mund të ndajmë disa këshilla për shkakun me publikun, si ta gjejmë këtë harmoninë me veten fillimisht që të ekuilibrojmë dhe marrëdhënien me të tjerët. Në fakt unë mund të flas për shumë metoda. Një ndër këto unë të paktën se gjithë secili mund ta gjejë në mënyrën e tij dhe mund pastaj mund ta përkthej këtë në gjë pozitive për veten. Unë e kam gjetur duke lexuar, do me thënë, nëse kam nevoj të karikohem dhe të marr ato energjit që mua më duhen, lexoj libra spiritual, motivues, prej një kohe relativisht të gjatë, kur ndihem e agravuar, shkoj edhe bëj aerobi, se vetëm kështu mund ta çliroj atë stresin se të gjithë. Është vërtet një gjendje emocionale që përjetojmë të gjithë. Po unë mendoj që gjithë secili mund ta gjejë, qoftë në jo në këto disiplina që unë po flas, por gjithë secili mund ta gjejë, mjafton të bëjmë vetëm pak përpjekje dhe ta pyesim veten çfarë janë gjërat që ne realisht duam dhe çfarë është ajo gjë që me të vërtet na bën ne të ndihemi vetja jonë. Mirë, kemi disa pjesë, disa prej projekteve dhe këngëve të tua, i shohim tani dhe i komentojmë pak në studio. Gjertë që janë më shumë këngët vetëm, apo këngët që janë paka shumë bashkëpunime? Ishoj të dyja, nëse kënga më pëlqen edhe mendoj se është e përshtashme për mua, ishoj pa tjetër. Ishoj, perfekt. Dashur, ishte shumë krajsi që të kisha në studio. Shumë edhe për mua. Faleminderit për energjinë fantastike që sotë dhe komplimente edhe njerë. Faleminderit shumë. Krajsi shumë mirë, ne kemi publicitet tani, këthejmë vetëm pas pak që ndroni me ne.